Ju faleminderit, e nderuara kryetare e Kuvendit! Të nderuar deputetë të Kuvendit të Republikës, Të nderuar kolegë nga qeveria, Së pari më lejoni që t'ju falënderoj për votimin me mbi 2/3 e Kuvendit të Republikës të Planit të Rritjes së Bashkimit Evropian, i cili ka një vlerë të gjithmbarshme prej 882,6 milionë euro, nga të cilat afro 30% janë grante, ndërkaq pjesa tjetër janë kredi. Përfshirë natyrisht edhe votimin që u bë në javën që lamë pas për tri marrëveshjet ndërkombëtare me Bankën Botërore në shumën e përgjithshme prej mbi 120 milionë euro, që kësisoj atë ditë e bën ditë mbi njëmiliardëshe për Republikën tonë të përbashkët. Pra, faleminderit të gjithëve për këtë! Ashtu siç e parasheh Ligji për financat publike, brenda vitit 2025, brenda tetorit të vitit 2025, saktësisht më 31 tetor 2025, në mbledhjen e Qeverisë, ne e patëm miratuar buxhetin për vitin 2026, që është dashur të bëhet diskutim e aprovim në nëntor e në dhjetor të vitit që lamë pas. Por, siç e dimë, legjislatura IX përfundoi ashtu siç përfundoi. Patëm zgjedhjet e parakohshme, të lira, të ndershme e demokratike. Tash kemi Kuvend të Legjislaturës X, kemi qeveri të re. Andaj, edhe bëmë një mbledhje të re të Qeverisë, në mënyrë që të vijmë me buxhetin për vitin 2026 tek ju, por i cili nuk mund të jetë i ri ashtu siç është përbërja e Kuvendit dhe ashtu siç është qeveria e re. Zotimet që i kemi thënë në fushatën e fundit, natyrisht që janë të përmbledhura në ekspozenë që kam bërë më 11 shkurt, kur u rizgjodha kryeministër. Por, para se ajo ekspoze të shndërrohet në buxhet të ri, duhet të vijë tek ju Programi qeveritar. Pra, do të ishte jonormale që ne këtu të sjellim tash buxhet në përputhje me ekspozenë, pa e sjellë paraprakisht Programin qeveritar. Rendi logjik i gjërave për nga kronologjia është kësisoj pra: zotimet në fushatë, ekspozeja e kandidatit për kryeministër, Programi i ri qeveritar dhe më pastaj rishikimi i buxhetit. Në këtë buxhet që kemi prezantuar tek ju, natyrisht që kryefjala është shifra prej afro 4 miliardë euro, ku ¼ apo rreth 1 miliard euro janë buxhetuar për investime kapitale. Natyrisht risi, por tashmë e paralajmëruar e këtij buxheti është paga e 13-të për të gjithë punonjësit e sektorit publik. Pra, kush punon 12 muaj në sektorin publik, i merr 13 paga dhe kjo sivjet nuk do të jetë në fund të vitit, por në pranverë. Gjithashtu është i përfshirë edhe zbatimi i rritjes së pagës bazë me 0,5% për çdo vit përvojë pune, për dallim të asaj që kemi pasur më herët, ku për 15 vjetët e para zbatohej rritja vetëm 0,25% për çdo vit përvojë pune. Pra, kemi dyfishim të shtesës së përvojës së punës. Kjo përkthehet në rritje pra për pagën e secilit që punon në sektorin publik, varësisht nga vitet e përvojës së punës. Buxheti 2026 përfshin edhe rritjen e pensioneve, shtesave për fëmijë, shtesave për lehona, pagesave për të rinj dhe gratë që angazhohen nga Super-Puna, kompletim i reformës së asistencës sociale e shumë e shumë mbështetje të tjera për familjet. Synimi ynë vjen nga orientimi ynë, rritjen të mos e mbajmë për shtet, por ta shpërndajmë në shoqëri dhe shpërndarja e rritjes ekonomike, shpërndarja e mirëqenies, përveçse e zvogëlon pabarazinë, njëkohësisht edhe e rrit kërkesën agregate në ekonomi, që natyrisht që është mirë jo vetëm për familjet në Kosovë, por edhe për ekonominë e shtetit. Me këtë buxhet rritet mbështetja për barna esenciale, por gjithashtu edhe mbështetja për kulturën e sportin, rritet mbështetja për ndërmarrësit dhe për sektorin privat e për bujqit, por rritet buxheti edhe për investime në infrastrukturë publike. Po, para së gjithash, në këtë buxhet sigurohet qëndrueshmëria dhe vijimësia e shtetit tonë dhe e zhvillimit të tij. E kur jemi te investimet kapitale, vit i parë rekord ishte viti 2023, kur shpenzimet kapitale ishin 561 milionë euro, pastaj 654 milionë euro ishin në vitin 2024, ndërkaq në vitin që lamë pas, 2025, Investimet kapitale gjithsej nga Qeveria e Republikës ishin 720 milionë euro. E siç e prezantoi ministri i Financave, Hekuran Murati, me buxhetin 2026 kjo i afrohet 1-miliardëshit. Pra, synimi ynë është që 1 miliard të jetë dyshemeja e investimeve kapitale në mandatin katërvjeçar në vijim. Ne këtu u kritikuam që ky është buxhet i status kohës. Pjesërisht besoj që u përgjigja me faktin që ne duhet ta sjellim programin qeveritar një herë dhe më pastaj rishikimin e buxhetit. Mirëpo, në anën tjetër, duhet ta pranojmë bashkërisht që nëse dikur stabiliteti ka qenë progres, tash kemi progres stabil. Pra, është njëfarë kalimi cilësor prej stabilitetit si progres te progresi stabil, me ç'rast rritja ekonomike së paku 4% natyrisht që është stabile dhe një këso lloj rritje stabile nuk është status quo e keqe. Sa i përket rritjes së importeve, ajo vjen jo vetëm nga rritja e fuqisë blerëse, sepse siç thashë më herët, ne kemi rritur kërkesën agregate me këtë shpërndarje jo pak te ata që kanë më pak, është bërë shumë. Dhe, kjo vjen gjithashtu edhe nga fakti që është eliminuar kontrabanda. Janë 37 rrugë ilegale që janë mbyllur anembanë Kosovës, prej tyre 27 në veri të Kosovës dhe eliminimi i kontrabandës natyrisht që ka kontribuar në rritjen e importit, përveçse rritjes së fuqisë blerëse, ku një pjesë e konsiderueshme janë mallra të cilat vijnë nga jashtë. Është e vërtetë që ka pasur rritje të çmimeve të produkteve bazë, por ato do të kenë tavan së shpejti. Ju e dini që ne kemi propozuar Ligjin për çmime tavan për produkte bazë, i cili ka pasur një adresim në formë të ankesës nga opozita në Gjykatën Kushtetuese dhe më pastaj është rrëzuar. Ne do ta risjellim ligjin me çmime tavan për produktet bazë dhe në këtë mënyrë do ta frenojmë abuzimin me çmime. Ne nuk jemi kundër fitimit të korporatave, por ne jemi kundër super-profitit në kurriz të qytetarëve që paraqet abuzim me mirëqenien e popullsisë mbarë. Fitimi i korporatave është rritur në Kosovë. Në qeveritë e mëhershme kurrë nuk e ka mbërri një miliard. Nëse s'gaboj, viti 2018 është viti më i mirë me rreth 950 milionë. Ndërkaq, vitin që lamë pas, fitimi i korporatave është 2,2 miliardë. Pra, prej më pak se një miliard në 2,2 miliardë. 120% rritje e fitimit të korporatave, që e dimë nga të dhënat e Administratës Tatimore të Kosovës, sepse paguajnë 10% tatim aty. Vetëm shumëzoje me 10 dhe e kupton sa ka qenë fitimi i korporatave në sektorin privat. Tjetra që dua të theksoj është se u tha që ky është buxhet i vendit më të varfër në Evropë. Buxheti është afër 4 miliardë. Kur kam marrë detyrën në vitin 2021, buxheti i trashëguar nga qeveria paraprake ka qenë 2,4 miliardë, që i bie një rritje prej 2/3. Dhe rritja ekonomike kur ne flasim është rritje reale, nuk është rritje nominale. Është rritje pasi që hiqet inflacioni. E kush e ka shumë hall inflacionin, ju lutem që ta mbështetni ligjin që do të vijë së shpejti këtu për çmimet tavan për produktet bazë. Pra, rritja është reale. Dëshirojmë edhe më shumë, edhe më shpejt, por kjo rritje e buxhetit për 2/3 për pesë vjet, natyrisht nënkupton që ne jemi të Kosovës dhe Kosovën e rrisim. Nuk e rrisim në ndonjë shtet tjetër në Evropë. Kosovën të tillë siç e kemi gjetur me buxhet vjetor 2,4 miliardë në 2021, tash e kemi sjellë në 4 miliardë, që besoj është një rritje e pamohueshme. Në fund, më duhet t'ju kërkoj falje që më duhet të shkoj e të rikthehem pas rreth një ore, meqenëse Banka Qendrore e Kosovës dhe Banka e Shqipërisë kanë një organizim të përbashkët se tash është 100-vjetori i Bankës së Shqipërisë dhe unë do të vij të marr pjesë në debat nëse deri atëherë nuk kanë përfunduar diskutimet, pas përafërsisht një ore. Por, dua ta ritheksoj që të gjitha kritikat dhe kundërshtimet që na u bënë, argumentet e opozitës do të jenë plotësisht të vlefshme nëse janë të arsyeshme edhe atëherë kur do ta sjellim. rishikimin e buxhetit pas pak muajve, e që do të paraprihet nga Programi qeveritar që do të diskutohet bashkë me juve këtu. Faleminderit!